Në fjalën përshëndetje para liderëve të pesë vendeve anëtare të NATO-s nga Europa Juglindore, Kryeministri Edi Rama uroi të gjithë shqiptarët të Maqedonisë së Veriut për ditën e alfabetit shqip. Pari sigurisht të gjithë të uroi të gjithë shqiptarëve puna në Veriut në ditën e bekuar të alfabetit. Dhe në anë tjetër, Kreu i qeverisë shqiptare më pas foli për paqen në rajon dhe puna që duhet bërë nga gjithë secili për ta mbrojtur atë. Në moment luftrat krizat rënda kanë potencialin të rrezikojnë drejtpërdrejt edhe në tonë. Në moment ku në rajon Pas fjalimit të tij, Kryeministri Rama foli për kreun e NATO-s, Jens Stoltenberg, si dhe me homologun e Bulgarisë, Rumanisë dhe Maqedonisë së Veriut dhe Malit të Zi. Ndërkohë, kreu i NATO-s Stoltenberg para takimit zyrtar e cilësoi Ballkanin Perëndimor si shumë të rëndësishëm për sigurinë e Europës.